Eni ka pas më herët kontrole në shtëpinë Ervis Martinajt apo familjarëve të tij? Të kësaj për mase, kam përshtypje që nuk ka patur ndonjëherë, sigurisht që kur familjarët bën kallëzimin në vitin në muajin gusht të këtij viti, patjetër që mund të ketë patur pranit forcave policore në banesën e tij për të marrë dhe deklarimin e familjarëve, ndoshta apo për të marrë për të njohur me rrethana të tjera në funksion të hetimit, por një bastisje e tillë, bastisje në kuptimin policor, me forca speciale, me agjent të drejtorisë përgjithshme të policisë, të drejtorisë hetimore qendrore, me ekspert policisë shkencore me vete, nuk ka patur asnjëherë një kontroll i këtij formati, i kësaj natyre në shtëpinë Ervis Martinajt, por edhe të xhaxhallarëve të tij.